to get better than this. Only a fool would've let you go. It got into my head. Am I about to lose myself? Buenos dias, YouTube! Mirë se erdhët. Dhe sot jemi për Barcelona City. Po ikim, biletat i prem që tek vitja e kaluar. Ua thash 25 euro vajtja ardhje. Jemi çuar, jemi veshur, jemi për bukur e bukur. Edhe po ikim, ja dhe Blina me kapele. Edhe po ikim direkt për në Barcelona. Është e parë që unë jam në Spanjë. Deri tani kam pa vetëm fshatin tim. Asi që tjetër. Edhe sot po ikim të qyteti madh i Barcelonës. Kemi promenotuar biletat për tek parku, si e ka emrin? Güell, që është ai parku i bukur shumë. Duam të hyjmë edhe në njëna shtëpiat. Blina do të vejë edhe në kopër zoologjik. Mos më ka shumë qefi. Da e bindim erësin njërës. Do bëjmë kompromise rrugës. Edhe kështu po vëmë te stacioni autobusit që e kemi thjesht 2 minuta larg nga hoteli. Sa po zbritëm në Barcelonë, udhëtimi me autobus mori gati 1:30 për mos të thënë. Ndalte në për stacione, ndalim në Rore del Mar dhe një dy të tjerë që mori njerëz. Edhe tani jemi gati për të vajtur te La Sagrada Familia, por po bin ka pak shi. Edhe mua më ka dalë një përbindësh këtu të buza se kam qenë me temperaturë dhe kam pikë vetëm parasamole këtë ditë. Edhe jam djegur. Edhe tani po gjejm që të shohim La Sagrada Familia. Nuk është ftohtë, por është fikse koha për të shëtitur nëpër qytete sa është shumë freskët. Vetëm mos të bjerë shi, do jetë perfekt. Mbaruam me pam, por shumë pak, dhe doja të kishim më shumë ko, por vetëm pak orë kemi në Barcelonë, që këshu tani po ikim tek Casa Mila, edhe pasaj tek Casa Batlló, edhe pasaj tek parku, që këshu nuk kemi shumë ko, kemi shumë të limituar, përveç se Sagrada Familia, pjesa tjetër është si çdo qytet tjetër europian, nuk ka ndonjë gjë të veçantë. Pallatet që janë shumë të larta, pemët. Nuk është se kanë një gjë të veçantë përveç se asaj deri tani. Do shohim deri në fund. Edhe po nxitojmë se jemi me vënesë. Se duam ta bashkojmë të tëra pikat që kemi nxjerr sot edhe kemi vetëm 10 orë kohë që të shohim. Apo më pak se 10 orë. Apo prejmë biletat e trenit për të ikur të këparku. Bileta kushton të 2,20 €. Të jemi linja 3. We keep seeing the eyeballs glued to us on the sidewalk. Do në gjithëm këtë njërës. Ashtë pa pun. Do hum 10 kile. Dhe vazhdojmë. Go! Po vdesim, jemi ullur 2 minuta. Kemi një gjitur aji shumë shkall. Një malore. Zotë, sa e me lotër. Jam po uj në djerësë. Parku. I që në qofë se jeni moshë madhe i që një në lista ose merë një taksi. Ne asë nuk pam taksi se aji që 10 minuta thosht aja në këmë, por nuk e specifikon të qa këmbe. Bileta kushton 10 euro. Turning face to critics, let's put flowers in our hair like we don't care.
kafeja me shtrenjë 5 euro. Jemi tek parku, biletat i kemi bler online, kushtonin 10 euro. Nuk përfshinin ja dy vënde, por në përgjithësi është shumë bukur, edhe shumë interesant, ka lloj stile, shumë të veçanta dhe shumë të bukura. Se keni iden sa bukur i kan formuar plakat të thyra që kryojnë mozaik, janë yll. Dhe tani të ikim tek pjesa që ka akoma më shumë, që është ajo lizër, ajo si zhapik, edhe shumë gjerët të tjera, dhe është shumë bukur. U dash ka parë se s'bën, vetëm se bileta këtu nuk ka, janë sold out, që këshu bravo Blina që i blehu online, bravo. Një duar troketje për mua njerëz? Po, një duar troketje për Blinën. Ju thash, 10 euro. Dhe ky ishte parku. Sa po putëm të labokeria, që është një si tip është markat tradicionale spanyole dhe bën të gjitha ushqimet, është hapur kështu dhe bën ushqimet spanyole. Ja sa i mungon tregu Shqipëris, shikoni që bëhet këtu. Tërë turistët vinë edhe provojnë ushqimet, mes kemi kështu. Të tëra i provuam sot gjell super shitani. Gjellëm tu gjeshu pas murit. Dhe sa problem biletëm për Casa Butler, e dhe kushtoj 29 euro për këtë shpin që kështu. Shpresë e gjede bukur. Është aq shumë e bukur sa nuk e keni idenë, unë do ju bëj shumë filmime, por nuk ju bëj dot audio në që po e dëgjoj. Është perfekte. Edhe mënyra se si e shpjegon, se si Kaldi ka dashur që të ndryshoj si shtëpi, se si familja Baltoi dha të tërë
çdo liri për ta ndryshuar dhe për ta bërë si donte këtë shtëpi është shumë shumë e bukur. Në çoft se vini në Barcelonë, është një eksperiencë më e bukur atë them jetës time deri tani që shumë shumë pak kam bë. Edhe mënyra se si kjo përfaqëson lëkurën e një gjarpi dhe duhet të ndryshoj gjatë gjithë mureve që ne hecim, edhe çdo gjë është e lidhur natyra me arkitekturën. Edhe thotë që natyra nuk duhet shkatëruar, por duhet modifikuar që ne ta shfrytëzojmë sa më shumë. Është perfekte. Unë do të ulë ca filmime tani se s'besoj se do kem mundësi t'ju flas prap. Mirë mëngjesi, se diem la bateria në Barcelonë dhe nuk ju tregova. Barcelona ishte perfekte. Në fillim nuk pan shumë gjëra, pandaj isha shumë skeptike, po ta shikoni në fillim të videos. Por pastaj kur kaluam nga pjesa në parku, vajtëm poshtë, që vajtëm te la bokeria, pastaj vajtëm te casa. Pricek, janë nga trojemi në saj Batlo, po, dhe casa Batlo ishte gjeja eksperienca më magjike që kam bënë njëherë në jetën time. Aq shumë bukur e tregonin, aq shumë gjëra të bukura. Edhe Gaudi, super arkitekt, kishte bënë ca na veprat më të rëndësishme në Barcelonë, që është Sagrada Familia, Parku Güell, ishte shtëpia e atij, ishte ajo portokallia që kam kapur unë tek parku. Nuk e di të them, në qoftë se do vini në Barcelonë, praktikisht duhet të shikoni një anë shtëpit me dohemo, se ti që bileta është shtrenjt, se ishte 53 euro hyrja, dhe kur je 2-3 veta duket edhe shumë lek, se për mua në gjanë kështu se jam vetëm unë. Pa u bëni zhurëm, ja vlen qdo sekund që të argjoni aty përënda, ishte një gjë surreale, magjike, duket që më kalen shumë brez, pasaj vajtëm të Arku i Triumfit, kaluam edhe pjesën tjetër, na u vonua dhe pak autobusi kur u kthyem për në Tossa de Mare, na u vonua një 20 minuta autobusi, erdhëm në hotel Hëngrëm Darkën, që me vërtet ky hoteli ka darkat më të mira që ekziston. Edhe mëngjeset ka shumë gjëra, por ka ato sallamrat e tyre që mu nuk më pëlqejnë. Ka gjëra që nuk jam mësuar unë. Këta të tjerët i hajnë shumë, por unë ne nuk jemi mësuar. Dhe kod për informacion, nuk kemi asë një shqiptarë këtu, asë në fshat jo më në hotel, nuk kam dëgjuar, vetëm një vetë kam dëgjuar, asë në tjetër. Nuk e dija ka personat të tjerë, por nuk kam rastisur. Hoteli është tjerë zakoni shumë i madhë. E kemi marrë me Kaliope, më duke se ka jemi në agjensia. E kemi paguar 299 euro, 5 ditë më sakë, se edhe 5 ditë po. Kemi mëngjesin dhe darkën të hoteli, jemi super mirë, dhomën e keni pa, shumë e pastër, ofrohet pastrimi për ditë dhomës, hoteli shumë i mirë, të rehatshme, kondicioneri është flakfare, interneti s'ka të shame, nuk ditë jo them është super vendim, vetëm se sot po na bje qikë si suji, po na bje super shi dhe po frim shumë erë, ne do dalim gjithsesi në plajsh, të shofim
çfarë bëhet të survejojmë vendin. Edhe në qoftë se po mendoni të vini në Costa Brava, hajdeni. Por, rezervoheni hotelin, unë do ju këshilloja, unë s'kam vajtë akoma në Loret del Mar, edhe nuk pëse se do ike, se është i qytet, por ju këshilloj që të vini në Tosa del Mar, në që ose do një vënd të vogër, vetëm se këtu nuk ka jetnate, se që ka në Loret del Mar, këtu nuk ka fare jetnate, unë dhe Blina si jemi për jetnate, që këshon rrim në shpinore, një më djetë dhe më shofim internetin tonë në shpinë. Në hotel, e pe kaq, tani po bëhemi gati dhe të dalim. Unë kam veshur rroba banje, tuta të shkurtra, dhe po dal dhe jashtë, po flunje se unë ishë shumë erë. Unë dhe Blina kemi zbuluar një pasion të ri në Spanjë, është të provojmë sardele, kshuje, kavanoza. Më që janë këto? Këto janë konserva. Konserva. Frutash deti. Edhe kemi marrë loj e loj. Mësa këtë Blina e kishte, por më duke dhe mua interesante. Kemi marrë një dygjera të tjera, të qukisim. Ne në orën 6, në orën 9, në mësë për në mëgjesë që koni dhe një. Në në më në në tërë bojë, më shumë. Dhe ora është 12. Pa hap këtu, se s'kemi marrë hapse. Pa. Ha, jepe. Bravo! U kjeshime. Vajtëm në dhomë, fjetëm në gjumë u kënaqëm, edhe tani kemi dalë poshtë në Tosa del Mar në qytetë. Në të fshati po këllëto më thëmë, se duham të blim ca souvenir për në shpi. Edhe po dalim po shikojmë, më ka marrë super djelit sot. Karen dhe shi ka qenë një dit shumë boring, me thëmë të drejten. Jemi vetëm qetsuar në plash, kemi bëna i një gjë shumë interesante, por jemi kënaqur shumë edhe në këtë ditën. Edhe tani jemi brënda në fshat këtu, tek Tosa. Shikoj ca gjerat këndshme, ka shumë gjera për souvenir, tani do marrë një sanduich, se sërse kemi ngrënë një gjën, edhe kështu. Tjera e shpistime me guacka. Nuk di qëfar t'ju them, i ka të gjitha. Sa po ishim në Tela Roqueta, të njëna lagjet më të vjetra të Tosa de Mare, se s'po më vinë të emre, dhe është shumë bukur. Detajet që kanë shpit, punimet, pamjet, lullet, gjelbërimin ju e shikoni është perfekt. është shumë bukur. Pandaj duhet vini me këto oferta që janë si vjetë për Spanjën, për mendimin tim mos i humni. Ne dhe sot dhe nesër jemi edhe, ka që ishte eksperienca jonë 5 ditore, por kemi rënë dashurime këtë vëndin, jemi të më gjepsura.
një truk. Në qoftë se nuk keni tharse dhe doni të e kurosni tharse, hekur dhe të thoja dhe doni të e kurosni, ndisni dushin të kjo e nxeta, mbyllni kabinën e kam varur këtu këmishën, se s'ka hekur poshtë, edhe po pres sa të bjerë dhe të e kuroset. Ja. Dhe nuk dua ta besoj që nesër do ikim në Tiranë, nuk dua fare, por doja t'ju tregoja që Blina kishte marrë këtë kryogatën e vogël, këtë pastën e dhëmbëve, dhe është shumë e mirë. Sa të vetë në Tiranë do e kita ble dhe thjesht doja t'ua tregoja kjo edhe kjo larsi më përqeu shumë. Na e që ju kam thënë që Blina është farmaciste dhe i ka marrë të gjitha mini size, travel size, edhe janë kjo njërë 10 absolute. I ka dalin të laj dëmbët, edhe të nisim të bëjmë gati gjëmërat që ti mbledim se nesër në orë 11 lëmë dhomën. Cheers me sangria! Gjëja më e mirë në Spajnë. Duhet ta provoni që pse vini këtu. Tu poshtë hotelit ton bëhet shumë e shishme. Është një bar që quhet Solarium. Mhm. Edhe është gjatë shumë i vjetër që i bëm. Po, edhe shumë të mirë. Cheers. U zgjuam sot hëngrë mëngjesin, edhe po mbledhim plaçkat, se kjo është dita e fundit. Kam veshur kostum roz, kam edhe undërreja e kemi njësoj. Bëm gati të tëra, ja dhe Blina, vum kapelen, çantat, po vrasim mendjen si do i fusim, edhe tani po ikim në plazh, por se fillim do bëjmë check-out-in, duhet ta lëmë deri në orën 11 dhe dhomën, edhe ka një kompartament me çelës që mund të fusim valigjet, edhe do lëmë çantat e shpinës atje, edhe pastaj do ikim të plazhi. Pas plajit do blem ca suvenira që si blem dje e pasaj në Tiranë që s'na i ketë fare. Jemi kënaqur shumë edhe më keni pyetur jashtëzakonisht shumë për agjencinë që i kemi bler bileta. Ja ku është. Kjo është agjencia kush do ta shofi. Deri tani ju japim 10 me yll. Hoteli Don Julio është shumë... Don Juan. I ka thirrur tërë kohës Don Julio, do shkojmë të bëjmë një kërkesë që ta ndryshojmë emrin pashtën e ta. Don Juan është shumë i mirë, dreka edhe mëngjesi ka qenë shumë i mirë. Mëngjesi darka. Mëngjesi dhe darka. Më pas ka zënë gripim duket. Mëngjesi dhe darka ka qenë spektakl, sidomos darka. Edhe kështu do ikim, jam emocionuar se do ikim shumë. Pandaj. Asiope Travel. 299 euro e kemi kapë biletën. Edhe hotelin, edhe mëngjesin dhe të gjitha. Dhe plazhin për sot dhe për gjithë Spanjën deri herën tjetër tani. Ulëm edhe mendojmë se do marrim tapas për 2 persona. I pas kanë menu në shumë gjura do thoja. Sot jam shumë si e lodur, si e futur, nuk e di, nuk kom iket në Shqipëri më duket. Edhe këtë do marrim 2 persona, 31 euro e pasta.
i provuam edhe tapas, mos ta ngelte me rak, edhe atë sangrien që ishte si e bardh, ishin shumë shumë të shishme, mëra pak sangria në kokë. Tani po ecim, edhe avash avash, do ikim për Tiranë, do ikim për aeroport. Bye bye toast, sa bye bye. Sa po morëm autobusin edhe të ikim tek avioni të aeroporti që na shtyr nja 27-30 minuta avioni që ta shi pavajtur ora 4. Shala nuk na shtyhet shumë me tëmë të drejten. Nuk ju kam thëmë për autobusin, ne kishim prenotuar me agjensin që prem biletën, kishim prenotuar edhe autobusin vajtjardje, 35 euro ishte në momentin që ne e morë, por edhe në qytet kishit autobusa që mund t'i mërshit, do ju vinim pak fare më pak, por ne ishim shumë vonë natën, që këshu nuk e di ma kishte linjë natën, që t'na qonte nga aeroporti për në Tosa, pa nda e morëm. Se bileta në qëfëse do kishim prerë të ashe vetë, do ishte dikutek 25-26 euro të dyja. Ne kemi pagun 35 euro të dyja. Po i them të dyja për ti i kur. Tani e qëshu, bye bye Tosa, jemi knaqur pa fund, na 110-a 100 të rekomandojmë si fshat. Ne kalojmë që do pritshmëri. Ishte perfekt, 5 dit kaluara shumë shumë bukur. Pam dhe Barcelonën, plazh bëm, nuk e di, ju është keni parë dhe nga videot, shumë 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 e bukur. Shumë, wow, shumë super. Gati ti kemi. Grupi, ja ku erdhëm në Shqipëri që s'më vjej fare, me thënë të drejtën. U kthyem nga Spanja, na pushimet, ishin tarara, kaliente, shumë të bukra si pushime. Jam kënaqur edhe me Blinën, jam kënaqur jashtëzakonisht shumë. Vendet ishin shumë të bukra, ja super ja vlenin. Spanja ishte wow, ishte shumë e bukur, ju e pat edhe nga videot. Në Barcelonë do kthehesha përsëri, në pjesën e Costa Bravës nuk besoj se do kthehesha më, do shikoja për ndonjë plazh tjetër se gati i pash ato plazhet, uji ishte i ftohtë çuditërisht, por ishte shumë bukur. Ushqimi ishte shumë i mirë, çdo gjë ishte, shërbimi ishte super okay, çdo gjë ishte shumë super. Gjithsej kam harxuar 600 euro për 5 ditë, fiks fare, kokër më kokër. 300 pagova udhëtimin, avionin dhe hotelin, 300 euro personi, 299 euro. Me agjensin me Kaliope, më duke se kishim, na Kasliope, nuk e bajmon që e ka imë në agjensia. Pastaj, 300 euro i kam arxuar atje për të ngrënë, ishte perfekte. Kisha më gjesin dhe Darkon, si u atërgova, shumë të bollshme. Nuk munduam që të vdilnim shumë për drek, jo morëm gjëra që hanim në plazh, jo vetëm për lek, por edhe për të evituar atë pjesën ikna plazhin lokal, shumë. Për mua këto ishin on top si pushime. E thashtë tani t'ju tregoj suvenirët që mora, dy gjëra ka marrë me thënë të drejtën, mora dhe disë që, se ditë në parë që isha në Tosa del Mare, ishte një si tip panahiri me plaka magafoni dhe janë këto dhe mora këtë që është shumë bukur si muzikë, është anglisht edhe këto të dyja që janë spanjisht dhe keni parasysh atë këngën Natali spanjisht që është shumë famshme, ky e ka kënduar, kurse kjo ishte shumë më zhanër popullor spanjoll, shumë të bukur si disë që sa erda sot uzioma në mëgjes këto kam provu të parët. I mora 12 euro të tria, pastaj duke që të unë nuk kam frigorifer me për t'in qitur gjërat, i kam inkaso, nuk mut... Disk? Jo, nuk ta ka marrë ty, po do t'aja për ty se po ma kërkon. I mora këtë që është për të vendosur pjatat, kjo ishte pamja më e bukur që mua më përqeu në Barcelonë, duke që nëse dhe vizituam nga brënda, dhe Tosa del Mare që...
ishte vendi de marr, ishte vendi ku ne ndojmëm. I mora për pjatat, se tash për pjatat, për gotat, që vendosna me dose gotat sipër sepse unë nuk kam frigorifer që t'ju vë këto gjërat shumë bukur. E kam inkaso frigoriferin dhe nuk më lejon. Dhe pastaj mora edhe këtë pllakën. Uaç, pas kam unë me shipën këtë pjatën që ka gjërat më interesante në Barcelonë. Kjo ishte 4 euro, këto ishin na 2 euro. Ka që mua se nuk kisha asnjë cep vendi në valigje. Rroba që nuk bleva asnjë gjë se ka ardhur dita që të them kam plot. Ka ardhur dita të them kam plot rroba, ke pa fund rroba po ikën. Jo, rroba me gjëra. Çe gjëra duhet ne? Mora i disk. Një disk, po tani e ta e mora një disk. Po ti dy javë para meje ishe. Edhe bleva dhe kapelen, kurse peshirin edhe shapka që bleva i lash atje se s'kisha vënë ti merja mrapsh. Peshir ishte 8 euro, kapelja 8 euro, kurse shapkat 5 euro, i lash se nuk dija ku t'i fusja më. Kaq njerëz, kaq ishte udhëtimi im në Spanjë, shpresoj t'i jeni kënaqur, t'keni marrë edhe ju pak diell, t'keni marrë pak alegria. Dhe mos më hezitoni një abonim poshtë, një subscribe dhe ne të takohemi me videot e tjera në Tiranë dhe po presim atë emailin e famshëm, akoma vazhdojmë dhe presim atë emailin e famshëm që kush e di e di. Me kaq, ju përshëndes dhe takohemi në videot e tjera.